pasionin për kitare dhe këndim e zbuluan qysh në moshë të vej. Bëhet fjallë për motra Dushi nga Podojeva, të cilat tashmë kërkohen për të performuar në shumë prej lokaleve të Kosovës. Pasioni i tyre për muzikë është i trashëguar, pasi edhe babai i tyre merret me këndim. Dërsa, perfekcionimin e luajtjes me kitarë e mësuan përmes një kursi. Ne në fillim ja kemi nisë në kursin e kitarës Mirela, aty kemi marrë hapat e parë dhe kemi vazhdu. Pashtu e kemi trashëgim edhe prej babit. Pos organizimeve në ndaja, motra Dushi performojnë edhe në për ahengje private familjare. Po kemi marrë pjesë në shumë evente familjare, ne bojmë muzikë në për evente familjare, në për neja mbramje muzikore bojmë, në për restorante familjare, kemi marrë pjesë edhe në për shumë festivale ndryshme, do me thonë prej të vogla ashtu, kemi marrë pjesë në për shumë festivale. Pas videove të shumta ku ato shihen duke performuar, filluan edhe ftesat për ahengje e ndeja të shumta. Po na kam po edhe në menaxherat ashtu, si me thonë, menaxherat e kafeterive, restoranteve dhe kam po videot normalisht, intervistat të tjera edhe na kam ftu. Përveç kitarës ato luajnë edhe me qifteli, por ani pse ato janë vajza, nuk parigjikohen as pak, por madje ato marrin komente motivuese. Jo, as pak, bile me hinë Facebook, mi po komente t'jënë krejt, jepi, forca. Mas shumë t'i kanë përkroje që ato videot në qifteli edhe për ne vështë krenari ku që dim me lujtë edhe në qifteli. E gjithashtu, edhe komentet negative, motra Dushi kanë vendosur t'i mirë presin. Skip. Po dhe kritikat i mirë presëm. E sa i përket ndejave me shoqëri, ato nuk hezitojnë as pak të performojnë edhe për qefin e tyre, e madje edhe të luajnë live në rjete sociale. Pesh, për shembull, kur shkoj te shoqja jam, e marr gitarën nëse ajo vjen, e hina live në TikTok, se tashu bëhet dhe trend, edhe kena shumë përcjellse edhe komente të mira. Për te i performancave, ato janë aktive edhe në TikTok, por videot e tyre i postojnë vetëm për të depërtuar më lehtë e jo për të fituar nga ky aplikacion. Me të kallë të drejtë nuk e di që shkon ato punë e pagesës e kështu, po e kemi qitë si çdo rrjet tjetër social, e kom po që depërtojnë ato videot ma shumë, ma lehtë edhe për atë arsye. A fitoni prej TikTok-ut? Jo, nuk e di asë që shkon ajo punë e pangesës. A kemi shpër hobi e vënja, po? Po. Motra Dushi janë të dashuruara në profesionin e tyre, dhe nuk e mendojnë asë njëherë të dorëzohen e të largohen nga muzika. Jo, asë njëherë, dhe qysh, së mujë mas me menuat, se... Në performancat e tyre të shumta nuk mungojnë asë edhe kërkesat nga publiku. E kënga Drenica Ime është më e kërkuara tek ato. Për neve krejt kongë tjetë mira që i performojmë na, po ma shumë ti që na kërkohet prej tjerve është Drenica Ime. Pas shumë angazhimeve të shumë ta nëndeja, tek motra Dushi ka edhe risi. Ato shumë shpejt po vinë në një projekt muzikor e që është i pari i tyre dhe i dedikohet pikërisht motrave. I kemi provimet që tash jena të mirë dhe me Kong, kemi me lansu një Kong 3. Okej, a është e parë apo ju? Po, Konga jone parë. Okej. I kushtohet mutrave.